E gjitha një farsani shumë të mirë, shtu ku ka përmi, nuk vetla që shtu në mes më ka ndalë, diçka bashkë, ora të unë tash. Mirë shumë. Mirama, mirama. Është knaci që të jemi së bashku për sëri në këtë natë vere në mes të vjetorit, me mua Fatmir Spahiu në këtë emision tonin dhe tuajnë. Ky sonte është emisioni joni para fundit për vitin 2016. E kemi nesër dhe një, por me 31 dhjetore kemi një edicion special të emisionit natën, me dy bashk prezentues tjerë, cilë do t'i shekni në ndërko në marketingun i cilë do t'bët për këtë mbrëmje, dhe me këngëtartë më të mirë të momentit në Republikën e Kosovës. Kështu, sot kryetari i Prishtinës Shpend Ahmeti kanë nxjerrë një udhëresë për ndalimin dhe përdorimin e produkteve pirotehnike në vendet e hapura publike. Kjo ndalesë vlen prej 30 dhjetorit deri me 3 janar 2017, rrëmullak 2 vjetë për i bjenë po. Kush zinë të veprun kundrështim kësaj të urdhëresë do të gjobitet me 100 euro. Kemi edhe urdhëresën, keni me pa tash. Bravo, Arjan, këshëre. Kjo i bjenë që edhe i kurseni 100 euro, edhe veshtë marahat kështu që së është keqë. Shkojme pak marketing edhe këthejmi në studio me Mishtafir Tanë. Mirë shumë, u rikëthujmë studio. Mishtafiri oni parë është ish komandanti ushtrisë qlirimtare të Kosovës edhe nën kryetari Aliancës për Ardhëmërinë e Kosovës. Duart Rokitje për Ahmet Isufin. Brava, një serde. Urna. Shumë mirë po dokësh i freskt. Faleminderit për komplimentin. Freskë mirë. Gjatan ditës punë dhe i freskë në mbramjes për di që shë përkthehet. Një 3-4 orë para se marë të garantë. Apo, që shë bo puna që Trump ju thiri veç juve deri tash? Po mënojnë këtë rast kryetarin e partisë. Ashtë kjo farë lidhje diska me republikant, apo ku është variantë? Amerikant gjithmojnë i bojnë befasit e mira, këtë rast e kanë bojnë i befasit mirë. Në fund vetë si dhurat. E kanë thirë njerë unë e vërtet Kosovës, Ramush Haradinaj. Mirë. Dhe normalisht që njerëzit e mirë, të fort, edhe që e dojnë vendin, Amerikant i dojnë shumë. Natyresht, po jo, po du me në pytë me që nuk jam shumë informum, a janë të ftu me dhe krerët e shtetit, apo? Apo është deri tash vetëm kryetari juaj Haradinaj? Unë e di për Ramushin, për tjertë edhe s'ka nevojnë dështë amë i thijë, se mjafton. A më qysh, pse bashkë juve, ku fshihet lepori? Po, mendoj që mardhënjet e Kosovës me Amerikën janë me tradit, dhe po ashtu gjatë zhvillimeve që ka ndonë Kosovë për unifikimin e popullit, ato procese që kanë qenë si lëvizje, po ashtu lufta e ushtrisë qlirimtare të Kosovës ka bërë që të lidhët me Naton dhe normalisht dihet që Naton fuqinë më të madhen në te ka pas Amerika, po edhe pas luftës një rol vendimtar në vazhdimësi e kanë shtetet e bashkuarat Amerikës, prandaj edhe konsideroj se edhe bashkëpunimi që ka ndohë deri më tani e ka arsyetimin e vetë. Vitin arshë më zgabofshë e në zgjedhjet lokale, apo? Këndëri me konkuru, me kandidu si konkurent për Prishtin. Besnik Tahirin për tretën herë, treta e vërteta në është e alion. Besniku, ma, zbesoj që... Zdona sajta. Jo për diçka tjetër, po vërteta e ka të një angazhim në institutin për qeverisje lokale që e ka bë një institut jarë zakonisht aktiv, me bashkëpunëtorë shumë të mirë dhe është në angazhime jo vetëm këtu në Kosovë, po edhe në rajon, ma dje edhe më largë eftojnë për të ofruar një huri për qeverisin lokale. E ka provuar njëherë tjetë kandidat për Prishtinën. Njëherë apo dy? Ka qenë njëherë, ka qenë si pas vlerësimit, edhe tjerëve, edhe të kundështarve, edhe të analistëve, edhe të atyre që e kanë përcjellë programin e Besnikut, e kanë konsideru si një nga ma të avancuarit, por që i ka munguar substanca ose ajo
përbërja e votës. A për bjen që së palezojnë elektorati, a ku është? është edhe kjo, sepse e bënd vetën edhe niveli i angazhimit qytetarve për programe, e që duke qenë se jemi në një demokraci të re, vërtet njerëzit nuk i përcjellin edhe shumë programet, më shumë i përcjellin sjelljet e individve, më shumë të partive politike për ku fokusohen edhe aty e marrin drejtimin, pastaj nuk ndrojnë letë, edhe normalisht Alianca për Ardhmërinë e Kosovës si parti e formuar pas dy partive të mëdha që ishin, Lidhës Demokratike të Kosovës edhe Partisë Demokratike të Kosovës, ka bërë që të jetë në mesin e tyre, kur jenë mes je ma i goditun, ose edhe duhet të marsh prej asaj ekzistuesës, që nuk ka qenë letë me mbijetu, por për sfida që i ka pas Alianca për Ardhmërinë e Kosovës duke u përballë për 8 vjetë gati me gjykatën e Hagës, pa liderin fizikisht këtu në Kosovë, ka të reguar se është një parti shumë e fuqishme në kuptimin e ruajtjes së subjektivitetit vetë. Qysh është kjo lidhje, ju e keni një lidhje më të veçantë me Ramushin. E di që ka edhe antarë tjerë, disa kanë hy, kanë dalë, të anëzom edhe një komandant tjetër i luftës, zotin Ai Maloku, a i ka bo ekskurzion, kështu, te krejt ka pak më duket. A i këthuj prezident në Aleancë dhe një era jo. Po qështë do kofë, me juve kam bet një raport shumë i shnosh. Êshtë një lidhje speciale mes juve dyve? Nuk do thësha speciale, është njërzore më shumë, sepse neve në kanë lidhë rëthanat shumë të ronda, rëthanat e luftës, unë luftë e kam njoftë Ramushin, me gjëse familjen e ti, për Smail Haradinaj në tjertë, Indjeri ka qenë shumë aktiv në levizjen atërshme ilegale, dhe ne që kemi qenë në ato grupe cilat kanë funksionu atëherë në rrethana shumë të vështira ilegale, jemi njërë pastaj mës vete dhe kemi kryuar lidhje, tani ato janë forcu ma shumë, sidomos në rrethana lufte, kur besimi ka qenë shumë ma i fuqishëm. Edhe duke qenë se kam konsideru që është një nga luftarët më të mëdhaj në Kosovë. Ska asë një dilim. Edhe po ashtu një komandant jashtë zakonisht i respektuar në ushtrinë qlimtare të Kosovës, kam menduar se ecja në bashkë me te është më e mirë, për shkak se është e vërtet, është e drejt, edhe madje është edhe më kreativit. A ka pas një dikim këtu e dërheqja juj nga pozita e ministrit në momentin që Ramushi akuzot prej Hagës, ju keni dhonë dërheqje dhe me këzvazhdoj pa Ramushin tutje. A ka dhe aty, a është një shajnë falimderimi gjatë të në kohës kjo afërsi e madhe me sësh? Po në mësë parë jemi lidhë një den e formimit Aliancës për Ardhmërinë e Kosovës, atër kemi qenë në uniformë, Ramushi e ka nisi den për themelimin e Aliancës, edhe normalisht është interesuar për njerëzit, për kuadrat, më ka pyet nëse do t'i bashkojmë asa ideje, se ishte ideje shumë interesante, për shkak se ishim me njerë pas luftës, dy partit e mëdhaja, njëna thoshte se mbron pozicionin paqësorë, traditës, mundoj ta marrë gjithë kapitalin politik, tjetra merte vlerën e luftës, thoshte veç krahu i luftës, ne konsideronim që lufta ka përfundu, proceset e para luftës kanë përfundu, tash është procesi i ri zhvillimit Kosovës. Edhe me idejnë që të hymë në mes, të mos ketë acarim të dy poleve politike, por të jetë një mes që përcakton një balancë të forcave politike, ju kam bashku kësa ideje, sepse ne nuk kemi pas nevoj ma për konfrontime, po kemi pas nevoj që në mënyrë demokratike, me programe, me ideje të reja, ta ndryshojmë gjendin Kosovë, edhe besoj që me qeverisin e parë që është kriju në Kosovë, kur kemi fillu të bashkë qeverisim gjitha partit, tri partit atëherë që funksionanin e që kishin rol në Kosovë, arritëm që ta bëjmë një gjendje të bashkëpunimit partive politike, se po mund kanë gjitha partit bashkëpunojnë në zveti. Pasaj në mandatin e dytë normalisht, Ramushi dashti ta thelloj demokracin duke bë koalicionin me Lidhën Demokratike që shumë kushe para gjykonte, me gjithat, ndodhe që tishte një koalicion shumë i fuqishëm, sepse Ramushi, si kryeministër për 100 ditë, arriti ta bindë opinionin e Kosovës, por edhe atët jashtëm, që është një vizionari politikës zhvillimore të Kosovës, ndroj konceptin e qeverisjes, filloj me u kriju një disiplin, një regull, një angazhim shumë më i madhë, projektet me vazhdu, edhe si duket kjo e pengoj dikend,
dhe po dalte ajo që e përmendët ju. Unë e kam konsideruar që ka qenë padrejtësi ndaj luftës Kosovës, sepse UÇK-ja ka bërë luftë çlirimtare dhe drejt. E dyta e kam pa që po do një qeveri kukull, jo qeveri autoktone, si thuhet, që vendos gjithkush për vendin e vetë, Ramushi ishte një tillë bashkëpunëtor shumë i madh, po me gjithatë disa çarçeve anti-Kosovë nuk ju konvenante. Edhe më dukej se po bëhet padrejtësi e madhe, prandaj kur Ramushi shkoi në Hagë, unë isha i emruar prej ti, edhe në faktikisht spranoja tjetër relacion, ose ndjeja përgjegjësi pse të bëhej një dëm i tillë Kosovës, edhe shaj pak natësie, normalisht, duke qenë në përkraje të Ramushit, kam dhënë dorëheqje. Po, keni vazhdu kontributin e ju në parti. Veqë me Shnet edhe ju Ramushi, edhe Ramushi prej 99-ës keni ndryshu kogja shumë. Në qëfar aspekti? Po, jeni shnosh. Jo, jemi shnosh, po ne jemi aktive dhe ka pak ushtrojmë. Po, apo shkon? Nga pak ecim edhe maleve se i dum, bjesht e i dum. Veç zbritni në sheher, aman mos nisni diçka nalë. Luj dy herë një javë futboll, po, bandali e që edhe tash po, edhe së ndërprej, do më thonë, jam aktiv. Normalisht, kur je fizikisht gjithmonë në lëvizje, atëherë edhe organizmi edhe besa dhe... A na të shkretit menojnë që politikanë së flajnë kur, janë aktiv natën me pen dhe me letër, menojnë për kombin? Po, shikoj, ndohet koha, ka kohë kur do njeri, edhe për studim ka kohë, edhe për angazhim direkt me qytetarët, me elektoratin, po ka kohë edhe për sport, ka kohë edhe për familje, kur donë. I organizon mirë, agendën e bënd të mirë. Unë në mes sportit edhe ushqimit këtë dytën, njerë për njerë jam regullë, për njëna mirë, edhe është sport, është sport i fëlqis. Me të regullë. Me ushtru fëlqim. E kemi një foto të Ahmet Isufit me familjen, nëse mund të sharjan të shojmë në ekranat e bashk. I rrethuar me bashortën dhe me vajzat. Tregona pak për vajzat. Ka sa vjeti kanë bo, po shihem gati krejtë si në gjenerat. Kemi tri vajza. Drenusha është e madhja. Është tani në institutin për qeverisje lokale. Mirë. Ka kryer ekonomikun në AUK. Flaka është e dyta. Flaka në qëfar periude? Vetë emri Flaka është tregusi më i mirë. Ka lindë më 1997, atëherë kur veç në Flaka shkëndija e pare e marjes hovë të luftës në Kosovë, edhe ka lindë me emrin e vetë. Ndërsa e treta është Gjiltina, është studente e arkitekturës në vitë parë. Super. E ka edhe emrin me kuptim edhe Gjiltina. Qëfar kuptimi, që do më thonë? Është bashkëdyzim i emrit Gjilan Tiran. Sepse ka linë 98-ën dhe duke qenë se shoqja ishte 7 zonë, është detyruar që të largohet edhe të shkojnë Tiran, edhe ka linë Tiran, edhe kombinimi e emrit normalisht i është vën nga motra ime që është në Zvicër, sa ime Isufi, ka qenë ideje saj. A i ka letrat të Shqipnis? Nuk i ka të Shqipnis, e ka, është e registruar në Shqipri. A i ka pasaportën? Pasaportën, si a kemi bëtë, duhet me jabo, se i takon. Duhet me jabo, ja votone demarkacionin, zgerë në njënën. Qa po botë për punë të liberalizimit vizave? A është për një me demarkacioni problemi maj madha, po më shehe diqka pra pasaj pune, a merituin këta qytetarë më janisë me dalë, me shku me po Hallën, Tezën, zënë sa ime në Zvicër? Shiko, e para, që është do me thonë se, është se duhet të kesh vendin tënë si duhet, shtetin tënë, me kufijit e vetë, të përcaktuar ashtu si egzistojnë për kohët gjatë, e që nuk mundet kërkush artificialisht të ndryshoj. Liberalizimi i vizave i ka taku Kosovës qysh në hapin e qlirimit saj, sepse qytetarët e Kosovës kanë tregu një civilizim, se kanë luftu për lirin e verë,
e ka ndash demokracinë, janë pjesë e Evropës, madje krejt Evropa erdhë këtu në Kosovë, edhe për shkak të krejt këtyre rrethanave, po, për shkak këtyre rrethanave është dashur që t'i takojmë menjëherë liberalizimin e vizave. Vënja si kusht është padrejtësi ndaj Kosovës, për shkak se asnjë shteti, asnjë region, askund tjetër nuk ju ka vu ky kusht dhe është e çuditshme që për mendimin ton, qeveria ka gabuar, sepse ju ka thënë që po i kryjmë gjitha detyrat, duke llogaritë edhe luftën kundër korrupsionit e krimit të organizuar që ende s'po janë gjendje me bosa duhet. Edhe këtë kusht e kanë qitë si mundësi për me u luftimi krimit, po menoj korrupsionit dhe krimit organizum. A nënkupton kjo një 3.000 vetë për njëherë mishtim bërg, a nënkupton një vullnet i qeveris, i shoqëris, ku është valë? Nuk pe kuptoj, seriosisht. Këtu nuk nënkupton me numër sa hynë bërg e sa dalin. Po? Po nënkupton se cili që prek në bugjetin e Kosovës, se cili që bën korupcion në basë ligjeve të Kosovës, duhet jetë mrena. Sa janë, varet për i sasi, sa e bëjnë dëmë. Po sa për jo mërë me janë që janë kështu? Mirë, po ju them që... Që me trena, sa trena, jo me numër. Janë bërë shumë. Shumë trena. Janë bërë shumë, po kanë mund të më zbënë shumë. Se në fillim me pas ndërprej. Këtë trend, edhe ata që do të kishin tentu, ju kishëran menë që dikush ka shku atje, edhe s'kishin bo. Sepse më mirë është preventiva, me ndovë, se sa kur grumbullohet, që shosh grumbullohet, po shijet që vërtet korupcioni edhe krimi organizuar në Kosovë janë një kancer për Kosovën edhe janë ka e dëmtojnë shumë. Edhe mbrenda, përshkak se po e zbrazin gjepin e qytetarëve të Kosovës, po e varfrojnë popullin e Kosovës, njëjtën kohë, po bëhen imazh i keq për botën, sepse ata në vazhdimësi e kanë këtë vërtetje që s'po luftohet korupcioni. Ata që e kanë ligjin dorë sot, që qeverisin me vendin, e kanë për detyrë të partë, jo të jekin dorë për i korupcioni, që ajo është e obligushme për ta, e që s'po e bëjnë, po për kundrazit ta luftojnë korupcionin edhe në porën matë fundit shoqënisë tonë. Kështu, përsa i përket imazhit shqiptarëve të Kosovës edhe në përgjithësi shqiptarëve në botë, ju e dini që në shumë filma cilë gjirohen qoftë nga produksionet e huja, qoftë shfaqjet ndryshme shqiptarët, kryesisht paraqiten në produksionet ndërkombëtare, po flas për ato që janë pro-ruse, pro-serbe, tjera, kryesisht paraqiten si diler të drogës, vrasës me pages, do me thonë kidnapues, etjera. Këto i kemi pranu, po i kalojmë diqysh me Majlinda Kelmendin, me kombëtaren e Kosovës, etjera. Po që kjo që nga del zoni edhe trullana me pisën, a kini farë komendi për këtë sense, kjo shumë e ronë, kjo ka qenë një goditje, një dhuratë në kutit të zezë për fund vetë. Onë me ndoj që pisa është vish një nga halkat ati zingjirit të dopsive që për cilin Kosovën, se po të hynë edhe lëmive tjera shumë segmente dalin në nivelin e tilë, dalin se janë keqë. Ama i kemi fëmit ka shtë paditur për një me? Jo, fëmit si kemi ka shtë paditur. I kemi ata që po i mësojnë fëmit keqë, ose nuk po i mësojnë si duhet. Sepse sot kemi prodhim të doktorve, të magjistrat, të titujve, të pameritum, dhe këtë që shënia Kosovës të edin se një farë njëre Kosovë është e vogël edhe një fën njerëzit me zveti, djetë si po veprojnë, edhe normalisht që... Në që si akson pazari dhe me këmerë një kusht mundet, a qysh? Po, ne kemi të regu që vërtet nuk po mundemi të atë i kalojmë atë në gryksin ton, vetëm që të kemi tituj të shqemi me tituj, vetëm të kemi pasuri të shqemi, vetëm e pasuri, të kemi vetëm atë që është veç për veti, e nuk është për popullin, e për qytetarin, e për njerëzit cilë të meritojnë. Ne në fundë-fundit krejt kjo Kosovë që është kështu si është, me krejt pasuri që i ka, me njerëzit që i ka, e sidomos me gjeneratën e re që i ka, duhet për pjekje e jashtë zakonshme që njerëzit të fillojnë me program të bëjnë jetën edhe të ndryshohet, sidomos arsimi, sepse arsimi, shëndetësia, janë dy elementet të cilat në fakt njeri u nisët për të bëjnë jetën, shëndeti, mendja njëri u të eshnosh, është ajo që e drejton edhe shoqnin.
Prandaj kemi nevojë për një arsim shumë acilësor, edhe ndoshta ky rast ka bërë që të mbledhin mend gjithë ata që janë përgjegjës, mënyrë që ta ndryshojnë këtë gjendje. Dhe kemi një fotografi të Ahmet Isufit më njëherë pas luftës, është me një komandant apo general amerikan, për mi u tregu se për çfarë ndryshimi fizik edhe në shnet bëhet fjalë. Këtu është një general amerikan, apo pozita nuk po ja di sigurisht. Që e një kënë të bëhë këtu? Si marveshje, si... Është generali par amerikan i marincave që kanë ardhë në sektorin e lindjes, se është qujtë, edhe kemë bashkëpunu jashtë zakonisht mirë. Është një komandant i cili vërtet ka pas aftësi të bashkëpunimit më spari, sepse ka qenë pak problem duke marë parasysh se ushtria amerikane ishte shumë e përgatitur, ne vinim nga rrethana krejt tjera, dhe me ato që ka kanë qenë përvoja ti që mi ka ofru, ka bërë që vërtet në zonën operative të Karadakut ta kemi një ushtri shumë të rregullt, shumë të mirë, nësohet bashkëpunimit pikrisht me generalin Karadok. A ju ka metë një muhabet? Po, kem komuniku, jam taku ma dje dhe para 4 vitesh në Bonstil me te, tash është në komandën e NATO-s, dhe është enden aktiv, por që është njëri shumë i zoti, shumë i fort, sepse generata e pare këforit që ka arë në Kosovë, e sidomos Amerikanët kanë qenë përgatitur për situatë me njerë pas luftës për ta sanu gjendjen, që do tëtë ka qenë brigada më e përgatitur. Po, bashkëpunimi me generalin Kredok, vërtet, ka qenë i shkëlqyshëm, edhe unë ka marë shumë nga përvoja e ti. E përmende që me shëndet shumë i dobë normalisht, se unë vetë se kisha dalë për luftës, edhe ditë në ato rrethana, qëfar shëndeti kemi mund, në vërtet fizikisht kemi qenë shumë mirë, por kanë mungu vitaminat, albuminat, kanë mungu ushqimi, kanë mungu shumë qka, besa për pjeket, e ato vujtje që kanë qenë në përmale, në për her me buk, her pa buk, her shi, her mbor, her nuk kanë qenë kushtet leta, por ka qenë vetëm një diçka që neve nga ka qu për para, ka qenë motivi për liri, vullneti shumë i madhë, që për mund duket sikur një andër ose sikur një film ose një roman kur e lexon, e nuk më duket që jemi ata që kemi mund ta bëjmë një angazhim tillë ose ta bëjmë një luftë tillë. Ahmet, e kemi në lidhje të drejtë për drejtë gazetarin tonë me gërsheta Korab Lecën, i cili ndodhet në Fakultetin e Arteve pranë Universitetit të Prishtinës, Hasan Prishtina. Korab, gjdo nga të befasi për nësjelë që e rapë. Përshëndetje Fatmir, gjendemi në Fakultetin e Arteve ashtu siç e thatë edhe ju në studio, jemi këtu me vitin e parë të aktrimit klasën e profesorit Hazir Shaziri, të cilat i gjetëm duke, do më thonë, bërë prova, duke ushtruar me ushtrimet e tyre që i ka në vitin e parë, dhe sonë do të zhvillojmë një bisedë dhe do të kemi shumë surpriza pikrisht nga kjo klasë, po unë do të aftoj tani profesorin e klasës Hazirin. Hazir, hajde, të lutëm. Mirëmbrëma, faleminderit që ke pranuar, ti je pjesë e emisionit Natën me Fatmir Spahiun. Mirëmbrëma, faleminderit që keni ardhur na vizitu. Mundesh me përshëndet Fatmirin dhe mysafirët e tij në studio? Fatmir, të përshëndes, atë kujtohet koha kur je qenë student. Po, Azer, shumë mirë. Përshëndetje edhe për ty. Po, shumë. Po të përshëndet edhe Fatmirin. Realisht edhe orët e vona ju nxën këtu, domethënë në këtë teatrin e fakultetit të studentëve. Viti parë, qëfar konkretisht, dhe më thonë, mësojnë, cilat janë, dhe më thonë, atë
elementet kryesore të vitit parë që mëson një student i aktrimit. Po mirë thot, janë elementet bazë të aktrimit, domethënë njoftimi me skenën, besimi në rolin nëse mujmë me quajt, sepse këta s'luajnë role, po luajnë pjesë nga eksperienca e vet, domethënë qysh tu fillu qysh prej lojrave të fëmijëve, veprimet fizike, veprimin foljor, gjitha këtu nga pak. Po. Domethënë sa është e vështirë me punu me vitin e parë, sepse duke pasur parasysh që ata janë fresh këtu që vinë domethënë prej shkollës mesme, ka në ndonjë edhe më të vjetër, naturisht, por sa është vështirë të punosh me ta, domethënë për të qitur në bras ose për të bërë aktor, naturisht. Se sa është e vështirë, do ta shohim rrugës, po zakonisht është e vështirë sepse vinë prej viseve me qytete ndryshme të Kosovës, me secili me eksperjenca të ndryshme, me biografi të tyne, të më qoftë edukat familjare, qoftë edukat që marrin në shkollë, dhe dalin nga dalë, pra ta dhe janë të përshtatura detyrat e vitit parë, që fillimisht njoftohemi njani me tjetrin, që dalë ka dalë rrugës për 4 vite të ndërtojmë këta si artistar. Shkurt, ku gjendet shkolla e aktrimit tek ne? Në qëse i krasojmë me rajonin, po dhe me Evropën, në më thënë, sa jemi të fortë si fakultet i arteve, edhe përkatësisht dega aktrimit. Po mendoj që nuk jemi kesh, më krasu me rajonin nuk jemi kesh, po nuk jemi kesh as me Evropë. Shumica e kolegëve, disa prej kolegëve të mi, dihet që kanë pas sukses edhe në Evropë. Do thonë pa edhe vitin e kaluar kolegët e tanë që bënë film, producenti e shef Durmishi me anglisht, ishte i nominum për Oscar. Shumica e tyne kolegëve janë që kanë kryen këtë shkollë. E kemi edhe Fatmirin, a? Natyrisht në këtë shkollë, kolegi yni ka qenë. Normalisht një gjenerat para me, praktikisht njëjtë kemi studiu. Sigurisht Fatmir sonde klasa e Hazirit nda ka bërë një befasi. Në realisht këta janë viti i parë, po këta do na bëjnë disa emitime të cilat janë në vitet e dytë. Ju e dini sepse vetë jeni aktor, po këta kanë përzgjedhur, domethënë disa pjesë që i kanë pasur për provim pranut, mos gabosh. Po, në provim pranut, stad, imitimet dihet që punohen në vitin e dytë me kërkesë tande, po provojmë leti bëjnë. A më ne ta afrohen këto, a po frigohen, a çka kanë thonë? Hajdeni këtu, hajdeni. Këtu janë domethënë klasa i ka 9 student, po sonte janë vetëm 8, njëri nuk e di, ka me leje është shpejt emrat. Dora, Blerta, Drini, Blerina, Donika, Ande, Taki, Njomza. Kam kënaqësin që jam sonde në mesin e juj. Në fakt, këtu është me mu, Fatmir, MC Kresha, e kam MC Kreshen, sinë do ta intervistojmë, i cili edhe ishte në fakt para 5 ose 6 netësh në emisionin të vitit ri, që do tjetë në emisionin, do më thënë, mbrëmjën qendrore. Kresh, mbrëma. Mirë mbrëma, flak, falem dhe, do më thonë, për thirjen, jam di për njërë gjithë. Më thëshu që ka lutë e Fatmiri në natën e vitit ri, do më thonë, për gjërimet e natët e vitit ri. Paj, do më thonë, bufi si bo, e që është pak i hullë. I kena atë tripat e furë që i kanë, do më thonë, kena kalu për mrekulli, i kena performu live me festimin. Qështu të sanë, të vesti i frofon, do më thonë. Duartë rokit, je, kresh, po duartë rokit publiku. A në ndiri shumë tavnik. Tavnik si. Tavnik si, të gjithë, po. Naturisht, përveç kreshës, këtu e kemi edhe yllin tashme botror, era i strefi, era, mirë mbrëma, kemi kënaqësinë që të kemi sonte në emisionin Natën me Fatmir Spahiun. Përshëndetje gjithëve, janë shumë mirë që jam sot me juve këto. Era, duket sikur ke shpërthy shumë shpejt në arenën ndërkombëtare, ku është ai qelësi suksesit të erës? Është e vërtet, asë unë vetë nuk e kom pritë këtë sanë që kom ndodhë ka shpejt njëtën të ama. Po, jo ndo gjona, jo ndo sana, unë i kom do lidhje me universën, me duke si tripa, dhe kom arritë, deri qëtu ku jonë. A bon edhe një refren të erës, me dëgju bon, bon, të lutëm, hajde shpejt. Bon, bon, qërës bon. Okej. Nëse jo te, e du vetën, s'kom nevoj për ty e jo, edhe vetën e thejo, së në mëzën jom knejo, së në bën, së në bën, së në bën, së në bën, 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 edhe nësës bën, s'bën. Era, mos i kese, në fund të përshëndet ma Fatmirin të lutëm, Era. E përshëndet shumë bufen. Falim.
Faleminderit shumë. Hajde edhe një herë. Faleminderit, faleminderit shpejt se shkum se s'kemi shumë kohë. Faleminderit, faleminderit. Faleminderit. Hajde faleminderit prof, edhe një herë përshëndet edhe një herë Fatmirin edhe shikuesit. Faleminderit, faleminderit shumë Aziri, faleminderit Korab. Televizionit të Kosovës. Faleminderit që keni ardhur. Ndër live-at më të kanë shumë çikimi pas ndonjëherë. Faleminderit shumë. Faleminderit, ciao, ciao. Ciao, ciao. Faleminderit Korabit, sinqerisht shumë mirë. Shkurt, qysh je me muzikën? Mirë. Ndëgjoj muzikën. Në luftë edhe keni kënu, se s'keni pas mundësi me ndëgjuni? Normalisht. Pa. Kemi këndu sepse nga njëherë të vjen të këndosh. Pa. Edhe kur s'din me këndu, normalisht. Po, ka pas qaste kur kemi këndu edhe ka pas ushtarë, që kanë pas veglat me veti, kanë këndu ndë njëherë. Do më thonë... Dhe që neve që s'kemi fort vesh, banjo na mashtronë, se aty na... Adin... Është e vërtet, akustika e bënd vetën, por me gjithat vetëmi në vend është da guzoj me këndu se tjetër kënë. Na qesin jashtë. Sonte e kemi një mistafire tjetër speciale. Është një këngëtare të cilën e shohim moti në televizionet tona, e dëgjoj moti, dhe gjithmon e ka pas të njëjtin trend. Gjithmon ka qenë maj mira. Edona Llalloshi. Jo çdo politikan është gentleman edhe liron vendin, ta dish. Faleminderit. Ka rikën sidomos. Po me që jemi në kauç nuk llogaritet. Nuk shëndet, po duhet me bë. Duhet kanier. Rotacioni është i domosdoshëm. Edona, faleminderit që gjete kohë me ardh. Në këtë orë të vonë, të e pasë parasysh që je nan. Që shënë fëmijët, që apo bëjnë? Mirë, janë i përshëndes se sigurisht janë të nga shiku edhe vajza i me doa të pëlqenë jashtë zakonisht. Faleminderit shumë. E përshëndesim. Mu fëmijët më dojnë shumë se gjitha kuklat që i kanë, po menoj arin të sanë në qështu dy qështu të plotë, më ngatërojnë. Se din, a o arush, a o bufik, kështu që kjo është arsyeja, sigurisht. Mirë edhe na i përshëndesim shumë, sepse i dojmë të gjithë fëmijët që janë, që jetojnë rruzull, tëna racat, tëna ngjyrat, e tjera, e tjera. Puthi për qafime prej nesh. Kështu, ka njerë të qojmë je shumë aktive, kini pauzë, kthehesh, del, që është kjo stili jëtë kështu? Realisht, aktive janë vazhdimisht, sepse punoj kështu nuk ndojna, po ato pauzat që i kom pasë ndoshta në për televizionë, në për media, kom pasë edhe arsye, se i kom linë dy fmi, ata dojnë, po, dy loqka e dojnë për kushtimin maksimal, aty në absolutisht nuk ju intereson a ki ti punat, qka ki, ata dojnë mu marrë me ta, e kështu që ato pauzat që i kom pasë një arsye të forë. Djali jëtë, që e ka emrin Nur, në shkurt i bën një vjetë. Po. A është kështu? Po. Po qysh emër shumë i veçantë, Nur? Nur dritë. Po, do me thonë ka të bëj me Nurin, apo? Po, me Nurin. Po, bashkë, e ka kuptimin e Nurit, e dritës. Interesant. Ka qenë një emën që mund ka pëlqy edhe ma heret, mandej edhe familjarve, bashkëshorti kështu, u pajtu në gjithë me mendimin tim, dhe vendosë me në. Kush ka vendosë, kalëzë drejtë? Ideja fillimisht ka qene imja, ma ndej me insistimin edhe bashkëshortit, edhe u bënëm të dytë bashkë, me këmgullje vendosëm nërë. Ti ke thonë që Prishtina është qyteti maj bukur në botë në një intervjist tanën, dikon, ta kemi gjithë. Qësh përdo këtë Prishtina me këto lulla, me këto drita, po edhe me këtë ajerë? Mas gjilon. Po, Edona ka fanë. është e vërtit që Prishtina, unë ku do që shkoj, kur të vim Prishtin, taman është vendi që unë jom kom lindë, jom rritë, i kom krejt njerëzit, dashamirë, familjarë, të shëshnin, rrethin, do të thotë edhe si në Prishtin nuk e një vetën të lirë edhe të sigurët kërkon. Po, që ta shkone e fundit nuk po mendoj që shko mendu në atë intervjistët. A jo, a? Jo, nuk po mendoj se... Ta është masi që e mbonan, po e vrej që shumë gjana, po mungojnë të na, edhe pse nuk mundet ma mirë me u bo, sepse Prishtina është një qytet i vogël, është kjo që është edhe nuk mujna me ndryshu, nuk e fajsoj absolutisht asken, sepse ma shumë jam e sigur që s'mujnë me bo, kërkush heq, po për fmit e mi dhe për të ardhmën e fmive, kisha dasht
Në një vend, edhe pse unë jetoj afër tokbashës, afër gërmis. Po, nuk je larg. Nuk jam larg, po mendoj që Kagilani është tani shori, ndo pjesë të mira, mua më ta gjet në një vend ka di qet. Nëse don. Ameti edhe më shpesh se unë është. Jo, unë e qet e kom shpinën në Berlin. Shpesh i bin aton. Po, ka janë ajo rruga në Novo Bërdë. Ka Novo Bërdë. Është një fat boston quhet për ndryshimin. Kush do ne? Po ne kemi një boston. Po, kemi një boston. Se ka veç Amerika. E kemi një foto të Donës. Na e dim cilin vit është, po pe pyesi me Donën apo i kujtohet cili vit është edhe kjo Fatmir është fotoja më e mirë edhe ndërkujtimet më të mira. Viti cili është? 94. Festivali? Festivali këngës radio televizion. Cili edicion i festivalit? I 33. 33. Kënga vajtim dashurie, kështu. Vajtim dashurie. Mirë shumë. Tu kom qenë shumë eri, kom pas 14 vjetë. Ka qenë prezentimi mi parë në festival, me një këngë shumë të mirë, që është pëlqy shumë në atë ku në festival. Jëmë shpërblyu si debutant jam e sukseshme. Kur jemi të skena dhe të muzika, na e kemi një skenë vogël, simpatike, një band gigant. Për shëndetje për bendin e mrekullushëm. Atëherë, na ty po ta japim pa qira këtë skenë, e ti s'jelë nëjë një kangë të mirë. Falënderit, unë për i përshëndes shok të mitë vjetër, do të thëtë bendin e mrekullushëm në krye me Valton Beqirin, Lapën, Shefqet Hoxhën, Dardanin, Valonin, dhe do të këndoj një këngë time, një balat, që nuk është as pak e lit me për cilë, po e di që këta e nëzirin shumë. Këta e nëzirin 100%. Skena më rëtë, falënderit. Dhe mjën të ndese të
Dok që unise, që po s'pot nalën duar të gjithë. Falimderit! Për shëndetje, se duke studentat Universitetit Obë. Po, i kemi... I kemi partner të regull, po janë shumë të mirë. Kështu edhe, hiç mos me punu me ta, janë fantastik. Duar të gjithë e për njëve. Është një pjesë e madhe e adhuruesve të këngës tënde dhe te si personalitet që argumentin ndër argumentet për vetë zërit, kryesore kanë diqysh kur nuk u cullakav, kur nuk e ka egzageru me veshje, a e ke pas të shtirë me një këtë trend, se dikur kjo sigurisht boci në gjitëse edhe nuk mund është me dalë. Nuk mund është me dalë, nashta... Definitivisht unë nuk muj ma me dalë për i vetë vetës, unë e kumë kriju kështu imajin do të të stilin që sa e sa vjetë. Në fillim kom qenë e kritiku me dhe ndoshta edhe nga shumë kolegë, po unë kom qenë e vendosë në ato se qka unë po du. Fillimisht, kur kom fillu me këndu, kom qenë shumë e re dhe kom pas shumë shtirë më përcaktu dhe rrët stilit. Po falë, zotit i kumë pas familjarët e mi, babin tim, i cili prej fillimit e ka përcjell gjithë karierën e ka menagju, dhe kom qenë shumë ndëgjushme, shumë drej, kom ecë si mbas hapave që a i ma ka qelë rrugën, dhe tash një falinderim e veçantë që kam për babin tim, sigurisht se merita kryesore fillimisht është tina, mandej, sigurisht, Për ndryshe kemi sonte bashkë me ty edhe babin tënë. Nuk kam mungu asë suksesi. Unë jam e lumëtën që kom arritë kështo. Njerëzit ka një respekt veçantë për mu, tash me kalimin e kosë dhe dëviteve, po shto që gjdo herë që në përpjesmarit e mija, kur po takoj njerëzit publikon, e shto se sa vite kanë kalu, Dhe, po une nuk meni vetën kështu që kanë kalu shumë vjetë. Cila për këtune këngëtareve që është Cipri, për shambull të pëlqen ty ma shumë? Jo, asë njona. Për një me? Po, jo në vjetë më dhaja. A, për këtu të... Po, tenat Kosovës. Qëre, tenat ka këngëtar që me të vërtit këndojnë ti për mirë këngëtare, po une e kom cikë edhe në disa intervista, nuk e dip se prezentuon ashtu kur s'kan as pak nevoj. Une nuk jam kunder për... Natyresh. Se une nuk tha me dalë krejt me knu që është dele dona, se nuk ka me qenë interesant, ose une me dalë si shpesher edhe me kur kemi qenë ma treja, kemi qenë në shkollë ma Adelinën, edhe diskutojshëm për shambull, folëshëm, pra më nuk ti me dalën e si ti ose ti si une, edhe keshëm e njëna tjetërën. Po, ajo ka qenë e pranushme në atë stilin e vetë, une e pranushme në stilin tëmë. Edhe guximshme, sepse ka qenë një kohë shumë e shtirë, kur ajo ka ndërmarë hapa t'ilë. E vërtet. Po, ka këngëtarë, nuk mui me thonë që nuk ka këngë të mira, ka dhe këngë të mira, po me të vërtet kone fundit e kanë të pru shumë. Sa i përket prezentimeve edhe veshjeve, dhe absolutisht nuk mui me kuftu pëse dalin që shumë. Janë disa kangë që unë i kisha lëshu me pas vërtë. Për një me? Po dhe, është fështirë edhe nuk... Kujdesi fëmive është ajo rubrika. Po fëmija tash ti e vetë edhe prindë, edhe unë jam vetë, kom dy fëmi, edhe nuk isha pas dëshirë se ajo qka shë e konsumon edhe me ndonë që qashtu duhet. Menon që është mirë edhe imiton. Edhe imiton, kështu që qaj është... Qaj është friga me e madhe, se mu absolutisht nuk më pengon, a e lëdel për mu 24 ora ashtu, por nuk është
në rregull për gjeneratat e reja. Po thash që se kemi traditë zhveshjen, po e kem bënë për shtëpi, a din? Absolutisht. Nuk... Absolutisht. A me cila është kënga jote kështu motiv? Me cilën këngë rrit, çka të frymëzon, çka të burnon, çka të mallëngjen? Cila është ajo këngë? Me kohën, normalisht që krijohet edhe ai heroi yt ose ai këngëtari yt. Për shembull, kur ishte koha e para luftës që ne mendonim se si duhet çlirohet vendi, çka duhet të bëjmë, domethënë si kishim kushtet që të mirëmi me diçka tjetër para se me lirin tonë. Kënga që nga Rapsodi ta marim shembol, më ka pëlqy më shumë ti është Kur ta ktheva Kosovë shpinën e të në shoqës, që është me shumë do më thënje. Kosovë shpinën, heje, hej, mor, e lamë zborë, e gjeta dimër. Pastaj, nga këngët që kanë qenë, do më thënë, të nivelit shumë të lartë, e që për mu është një farë himni i këngës, është kënga për tyja dhe, Ramiz Kovaci, është një nga këngët më të rrira, më mire din më dje bendi. Pastaj në Zhmije Pagarusha, këngëtarët e rinë të pas luftës, nëse mund t'i quajmë me stilin e ri, që vërtet kanë bëhe dhe emër, edhe po shihet se ne kemi një shpirt shumë të madhë, të artit, kulturës, të asaj vlere, çfarë jo vetëm neve për në shërbem, për edhe botës për japim, është tregusi më i mirë, se ne po ecim trendeve, edhe tash për një me ka nevoj me trendeve të reja. Edon, ke thonë një intervjis dikun që kër i shek klipe tua të vjetra, dokën të nivelit zero, për shkak teknologjis, për shkak zhvillimit, pëse u konë koha e tilë, u gjiru me VHS, me beta, me katastrofa e Zotit. A për ime nuk të pëlqenë? A jo, i kishe zhduk me mujtë? Jo, mi zhduk, nuk i kisha zhduk, se janë kujtimet më të mira. A ke provu me i bo, atë ka shku menja me i bo të njëjtat këngë dhe njëherë, me thonë, ka që për i nati? Po, mi ri përpunu, nështë ta i kisha ri përpunu. Pa dhe si video, po mendoj, jo vetëm si audio. Si, pa, kur ti ri përpunu, isha të rebon edhe videon, se jonë këngë të mira dhe mendoj që javlin mi ri përpunu, se ka shumë këngë tira si që ta edhe inderumi zotri Ahmeti, që kemi shumë këngë të mira dhe kove të fundi po ri përpunohen, edhe po dalin shumë të mira. Qësh jemi një nula? A ju kënoj një nula fëmive? Ju kënoj, ju kënoj. Qëfare, diçka populore, a... Qëka të më vjen kështu... Janë ajer dhe viti ri, për shambull, e ja u ke kënu. Janë ajer dhe viti... Ja, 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 është një shumë e mirë. Cila? Janë ajer dhe viti ri, sa jam i gëzuar, si kur unë zdo fëmi, pres për ta festuar. Kjo është kënga ma e mire fund vidi. Tash më kujtove, sot e ka pas për fundimin e gjysën vjetorit, e kam vajzën parashkollor në shkollën ELC, dhe patën një program kështu festiv, ka qenë dita për mbyllëse, dhe bashkë këtë kënge këndu në krejt grupi, edhe ma kujtove aty e këndu ma bashkë. A mëse kemi një farë kënge autobusi? Ashtë për fëmi? Cila? Autobusi. Ku ta kisha alë shumë e shumë knaci, po... Ashtë... E kanë bo njëri përponim... The bus na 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 na... A më e kanë bo variantin Shqip? E Shqip nuk e pas në ndëgju... Ja, Shqip do është mëngu. Mi e mi nuk kanë bukë për janë shua do. E, po... Qe, bravo. Na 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 na... Po, ja, po mëraj varianti anglisht është shumë i bukur, po Shqip e kanë bo të lava komplet. Jo, nuk e pas në ndëgju këto, gjithë qysh do të me ndëgju. Ngo, a më veç njerë, ngoje mama shumë fëmive më si alëshot se nuk është e shëndetshme. Edon, që shë ki punë me matematikë, fizike dhe kimi? Së më ka shku matematika. As njona prej tjune? Nuk e di, në shtadhe në shkollë të mesme të muzikës, nuk e na pos matematikë, pi klasës. Po, a është njona prej arsyeve se na këtërim shumë vinë për shkak që s'ka matematikë? Jo, në kam edhe shkollën e ollë të muzikës, kom qene përcaktume se prej akordeve të Kosovës, prej 6 vjetë kom kënu, edhe kom qene përcaktume që kom e shku në muzikë edhe... Ahmet, prej kur ja ka njës baba Dimri me u përmend të shqiptarët e Kosovës?
Për një me? Për bes, ne si fëmi, e di që nuk e kemi pas shumë interesim baba dimrin. Me paso ardhme një e kishtë në fond që kusho këj miq. Kusho shkëj plak. Po, si këj plak. Po ka fillu, vitet e 70, am duke dikund me qenë 80-at ma... Ma si përfaqe, me të dhe fillu. Ti ma nuk e qenë fëmi për me besu në tobile për kundra zi e konë në aktivitet. Pa ne jemi detyru si fëmi me umarë me punë të mëdhenjve, e kjo nga ka pjek para kohë, ndështë ta. Po është mirë, se në fund fundit të mërinë rezultat, ka pas efekt ajo që ka jemi angazhu, po në vërtet ne e kemi për cilë të generata tjetër që do të kultivoj edhe më shumë traditën, po edhe normalisht modernizmin, kone re, trendet. Edona, ti sigurisht baba dimrin prej fëminis e ke pas, nuk t'ka ardhë ma vonë. Qëfar letre i kishë shkru 2017 për 2017 baba dimrin, qëka me cilë? Sinqerisht, shëndet për familje e tjera ato nënkuptohen, i dim. Për një dhurat veçan, diqka për Kosovën? Diqka për Kosovën... Ka shumë gjana që definitivisht kohën e fundit, po nga mungoj. Një paket me plot. Liberalizimin, thujnë. Në japin ma shprejt babadimri, se ma si Evropa s'po e jabile babadimri. Marum, gjdo vetë të shku të apliku për viza. Po, bre. Liberalizimin e vizave, aje nuk diskutohet, po mirë ta dhe... 15 kg. Fatmiri, një paket me shumë gjana. Po, all in. Mirë, është momenti me ndëzgju këngën tënde të dytë. Që ne ke bo gati për sante, edhe tashveç e thejve akullin me kangën e parë, kangën e dhe kamu kona lo me qartë. Kjo është rritmika.
Bravo Edona, falënderit. Falënderit shumë. Him pak në fanpage-in ton, po na shkruajnë edhe mesazha edhe në te fotografit. Ni uk nga Gjermania, pak me një shqipe si gjermanisht pak, po rregull, respekt. Thot përshëndetje nga Gjermania, Edona Llalloshi dhe shkurt e feza, po thot janë model, i duam shumë, të fala, përshëndetje, thuj Edonës shumë bukur po dukësh, kanga cilë në përmendëm, qenë ka kanga e fëmijëve, 5 majmunat kërcejnë në krevat. Kështo, po qu i ka qaj par hiti i madhë, që... Po... Që... Jo, nuk e pranojmë, nuk e pranojmë. Pra kishit pas një mikrofon i shkon fani shumë, po unë e s'ka t'kam. A muj me thonë qka po thoni apo jo? A? E kom lirë. Po thotë, pes për majmunat kërtej në krevat, qede me kërtej. Kjo është humori shekit edhe i tjerve, kështu që une nuk e thash vete, thanë. Edhe une s'jom d'akord me këtë sen, natyrisht. Përshëndetje për Ahmet Isufin, për doni ka kadën bujupin për ju pysin, a ju kalon keq një pytje? Fare shkort, po mënoj se jem ka fundi. Po mund të mëse ka zgjedhë rrugën e vetë, a ju din më mirë. Na vazhdojmë se alianca ka pas edhe shkuarje tjera, po kam betë parti shumë e fuqishme. A më një kaqurele ka qenë? Kemi kaqurele tjera, po ajo ka qenë pak ma e dalume. Po që ta që ka qenë ma e dalume, ka rënsy që ka shku. Për ndryshet zë të kishë rënsy. Mirë shumë. Edona Llalloshi, një femër elegante, të përshëndes shumë. Pyte, po, një pyte interesant, pyte Edona në cilën parti është. Nëse jem të politika, mund është mu përgjigjë, mund është jo, kjo është si për moshën, kërë pysin s'ki nevoj. Vete e donën e kom plan me bodjallin synet, sa është shmimi. Po da një live mi mara, i shkruni ka që i ka Facebook, fanpage, menager, babin. Normal. Po e shumë, si që unë fmit për pysin e donë, nërë ke djalli, vajza? Doa. Një komend fantazi. Po thojnë, thuj e donës qysh nuk po të vjen marrë me kënu vesh. Shumë kreativ. Një shikus ka thonë, a bon ti mund me mvejt diçka se që donat po të pësën e ty, i smete pas kamerën, shkru ma numërin e këvucave, për shambull që. Mirë, erdhëm në fund. Unë e pata shumë knaci që ju pata, Mistafire Dona edhe Ahmet. Falënderit shumë, na e një prapë, kur ka një projekt tri, diçka se projektet e partive politike zakonisht i ndëgjojmë para prakisht. Falënderit shumë. Falënderit edhe për ftesën. I përshëndesim gjithë shikusit. Edhe ata që na përshëndetën, edhe ata që po na shikojnë kudo që janë. Falënderit shumë. Falënderit shumë. Edhe urime vitin e ri gjithë qytetarëve. Urime vitin e ri gjithë shikuesve. Patjetër. Falënderit shumë shikues të dashur, shihemi nesër. Falënderit që po na ndiqni.